Mirë mrama, mirë mrama, miq, shikues të Radio Televizionit Kosovës, shikues të emisionit Natën me mua, Fatmir Spahiun, është kënaqësi që jemi edhe në një natë tjetër bashk. Mirë shumë, sheki, i kemi bërë 93 emisionet sezonit 2. Sonte është i 93. Ti 80 vjetë, dhe më thonë jemi 13 ma përpara. Bashkë me atë sezonin tjetër jemi një 140-150, kogja mira. 900 i meritoj. La po goja jote në veshtë bugjetit shtetit. Mirë! Pasi që në vendin tonëve që jemi në mes të një procesi zgjedhor, nuk do të meremi as pak me politikën e vendit, sepse kemi punë më të mëshme. Do të alom për emisione tjera, ndoshta në ndonjë sezon tjetër, ndonjëherë. Por do t'ju sjellim një video të zëvendës presidentit amerikan, Mike Pence, i cili gjatë një fjalimi, aksidentalisht, e prek fytyrën e një fëmije. Dhe reagimi i fëmijës do t'ju habit. Pra, djaloshi insistoi që zëvendës presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës të kërkoj falje dhe ja doli. Në fund, Mike Pence i kërkoj falje djaloshit të vogël. Kjo ndodhë në demokracinë matë madhe në botë, vetëm në Shtetet e Bashkuarët Amerikës. Me qenë dikon në ndonjë vend të Balkanit, i kishin thonë, atë të punu baba, dikon jo, hajtë bjere që aty në të ratojmë, veç më se bëmet madhe. A dërdan, a e dakord? U deshe paka? A kemi në istene i valzim sonë, ta që ka u bëkështë? Mirë! Shkoj me mjësafirin e parë për sonte. Është një profesor, shumë i respektuar, inderuar në Kosovë. Është profesor në Fakultetin e Arteve në Prishtinë, është dramaturgu dhe regjisori shumë i njohur. Kam kënaqësi ta ftoj profesor Fadil Hysën. Mirë mrama, prof, faleminderit që ke ardhë. Që ke gjithë ko? Për kohën matë mirë tjetës time, e kusha lënë dispozicion një uve. Apo, mirë falemderit, kjo është një kompliment shumë i mirë, shumë i madhë. Erdhët prej fshatit Kukaj, erdhët me atë gjipin e vogël, a me një kërë tjetëra? Me atë gjipin e vogël edhe lashtë t'i kunë me parku, ma kishë marë marimonga, me zi arrita me zonë, që o morë e vërshë, e pagu va gjismën e dënimit. A u desh me u godit, me i lutë pak ma shumë? Ja, ta në ligjë, është ligjë, nuk ka. Askush para ligjit, askush mi ligjit. Ligjit mbi gjithë. Ligjit mbi gjithë. Une isha e knaqër që po respektuat ligjit. Super. Kjerët për ratë tjera, i kishin mara jo? Nuk kishin aty, s'këshen, veç jemi këshmit. Ata e kishin mara. Mirë, e keni një urim të madhë prej nesh, për qmimin, për vepër jetësore në teatrë. Një duar të rokitje për... Falemderit, tash... A keni prit, a mos është pak heret, a do thot qmimi për vepër jetësore një farë për fundimi, a ne i sen, jeni akoma aktiv? Paj, ndashta, ndashta duhet pak... është përfundimi një epoke, thema, është një shfaqe pa u bo 50, 29 shfaqe. 29 shfaqe, pa. Që që ndashta duhet me bo edhe një, që ishtë dashtë me vunë një 50, që është numëri mirë për me lanë vetës ko me reflektu, a duhet me thonë edhe diqka, apo duhet me lanë këtyne që i kemi mësu si bëhet teatris, si bëhet në shfaqet, edhe mu bënë vëzhgusë nga nështë, jesë procesin, dhe njëherë me thonë mendimin shumicën me heshtë. Kur të nalësh, edhe ishe këto 4-9 projekte, po flasin veç për teatr, ju këni pasë dhe projekte tjera, natyrisht, qëka kishit shtu, qëfar tullë kishit jekë, qëfar tullë kishit këthy në vend? Po me thonë drejten, kjo është rasti parë, mas kësaj se qmimi vepër jetësore, që detyronë më këti mrapa pak. Detyronë edhe unë, unë që njëri që kam punu të në kohën, edhe
s'kam pas kohë me mendu kur për ato që kam bërë më herë. Tash kë moment pak më ka shtimu këthy, edhe pas që shumë që ka të mosë marrë me të kalumen, shpesh shumë që ka harohet për saj, diçka ngel, diçka fshihet krejtësisht. Duhet pak kohë për reflektim, kohë për kthim, kohë për nostalgji. Unë jam njëri që e mundoj veten shumë me shumë punë, edhe s'ka nevojë më angazhu kërkur se i qes vetës atë shumë punë që realisht s'kam kohë fare më marrë për ato që ka qenë dje. Edhe ndoshta kish pas shfaqe që cilat nuk e kisha ba, ose i kisha ba ndryshe. Plus, edhe ato shfaqe më të mira, nëse i kisha ba sot, i kisha ba pak më ndryshe, sepse kanë thonë se kanë qenë shumë moderne, avantgarde për kohën, guximshme, provokative për rendin dhe qetësinë politike të kohës. Sot i kisha ba shumë ma provokative. Shumë për ty në shfaqe ka pas një petk metaforik, simbolik, mrena, ka qenë koha atil, kur në vërtetën o dasht me ambalazhu me një petk estetik shumë nalt, shumë artistik që e publiku pastaj me deshifru dhe me lezu shka këmë thonë me ato. Aty ka pas shumë emocion, e vërteta gjithmonë është masku për mes një figure skenike. Sot i kësha bërë shumë ma naturaliste ato, i kësha bërë shumë ma direkte, sepse menoj që shqiptartë kanë nevojë ma shumë se për standart, se për bukë, një thonë shumë troqë e vërteta. Cila është e vërteta? A është e vërtet kjo që i menon artisti? A është e vërtet ato që i menon dikush tjetër? Që është e që duhet mi vunë proces rival, rivalitet? Por nuk uzon kërkush me jacenu drejten e tjetrit me thonë dhe vërtetën dhe nësaj e së është të vërtet. Thamë, jënë 49 shfaqë, jënë mbi 500 karaktere, 500 roli. Ashtu gati. Do tjetë nështë ta ma shumë, po afërsisht e në 500. Po themi 500. Aty mund tjetë. Një mesatare, nëse... Mesatarisht nështu, sepse kam pas shfaqë që ka pas 30 personaje, ka pas 20, ka pas 10, ka pas 4, 3, po... Një mesatare, po themi. Mesatare do tjetër s'pesh. A ju kujtohen dhe njerë, a ju dali natën? Kërë këm pas 20 vjetorin e karierës, e këm shënu në teatrën një natë dimni, kërë puna vetëme që këm pas që me ba, më kanë ba tjertë, ka qenë disa prej aty një fotografive që kanë bitë, i kanë kornizu dhe i kanë varë disa aktorë vullnetarë kanë arë dhe i kanë varë në trupë, një për para, një mra për shpinjës. Edhe ato ma kanë bërë si surprizë, si ekspozit, kërë kom dalë për salës. Edhe takimi im ka qenë me ato personajët shfaqjeve. Pastaj, ato i kom vunë në muret e shpisë ma të qenë. Edhe sa është gjojë më në gjesë, i takoj, gjatë ditës, edhe në dhomen ku punoj e kom pilot me ato. Kam pas një rast kur një musafir ka qenë aty, ka fletë, edhe s'ka mujtë me fletë të natën. Ka thonë falë, po s'ka mujtë me fletë, sepse këta këqërshën. Mirë që kanë këqyrë, si kanë folë një sanë. Personalët e kanë këqyrë. Edhe, tash, faktu në gjithë ditë kër i shofë ato pak, jo gjitha, për një pjesë madhe e tyne, në për fotografi shfaqës, në bëndë disa për atyne personajëve, një farë mënyre, i kom ba pjesë të ambientit ku jetoj, edhe më gjallin vazhdimisht diçka që unë e kom harru, apo më kujtojnë diçka që se kom ba me ta. Ashtë pak e njëshme me ato 6 persona që ndjekin autorit. Mendoj që regjisori nuk e njekin 6 persona, mund me njek 500. Pak më shumë se 6. Njekin shumë edhe realisht, ajo që është ma e dhimshmja në këtë pikë është se në shumica për tyne kanë pas jetë shumë shkurt një sezonale, flasë sidomos për këti dekadës fundit, nga pas lufta. 17 vjetë që gati 2 dekadave. 17 vjetë që të fundit është për mu periuda ma tragjike e regjisurës të atër, sepse o da është më balovacu me jetën shumë shkurt të aty në personajë. Dhe isa vitet ma hershme, kom pas dy loj shfaqës, aso shfaqës që i kemi ka ndalu politika atë hershme, kështë që një farmire i ka dënu një zyrtare. Cila shfaqë e ju e lujtën mas gjati?
Mas gjatë është lujtë, vdekja në vjen për syve të tjilë. Në fund viteve të dheta është bo, me ta edhe kemi qenë edhe në për turne, kemi qenë në Kroacin, në Sloveni, në Zvicër, kemi thonë. Edhe ajo është ndalu, pas ta ajo është rikëthy prapë, dhe ka qenë një për shfaqe ma provokative, ka qenë edhe shfaqe a fundit, mas luftës, cila moment kër është shpërbly si shfaqa ma e mire pas luftës, është tjek nga repertuari, nuk është dhënë kur ma. Pse? Shpërblimja ka qenë për me shutua? Nuk e kom kuptu pse kanë shpërbly dhe kanë nalë masënej. Nuk është dhënë ma kur. Fakt se ka qenë shfaqa që ka provoku shumë, në shumë nivele, shumë kush e ka pa vetën aty dhe nuk ka dasht me qani trajtum në atë njërë që e kom trajtune. Kërë jemi të teatri, po flasim edhe për Bordel Balkan, e cila u dha si shfaqje mujnë e kalum, u falë për një kërstim të supozuar prej organizatave të veteranve të luftës, po mëne edhe premiera e pamë që patë policë, patë edhe civil, madje. Që shë komentoni këtë? Po, shfaqja fundi që këtë bërë në mas luftës, në qëtë pikë ka qenë endë ma provokative. Edhe nuk isha defasu me pas ndodhë kjo atëherë. Po, përthat, në atë loj të lovijet pas luftës, nuk kanë qenë shumë të konsolidu me këto të jelë organizata, apo njerës që kanë mendoj që kanë drejt me posedu lirin e tjetrit, gjote e liri kryuse, ose liri veprimi politika, po qëfar do qëfë të këtë. Ka njerës të tëtë në këto strukturat para politike, apo politike në Kosovë, që latë konstruojnë që kemi shiru Kosovën edhe lirin në juj, ne kemi, ne e zotnojmë një farmire. Juj një të lirë se ju kemi liru na, edhe tash ne e saktojmë kufit e lirin si juj. Mëndoj që kjo është një stadë, anakronik edhe i rezikshëm për shushnin, shumë ma i rezikshëm se ajo që mundet të thoni shfaqe. Unë në paremisht në nëjë se shfaqe e thot një të vërtet, po është e vërtet që menon një artist, i cili kufit e menimit ti, qofte edhe kunder një diçkaj, të të guzojnë me pas limit. Moment që ne limitojmë lirin e një personi, atërë së mëjmë folë që e liria egzistan. Liria egzistan dhejnë atë për masë sa e panë në të hyrjen që dikush, edhe në qëtë se tjesht zavens president i shtetit ma të fërqishën botës, fëmija e ka një integritet, një liri, që ti zguzon me të sënu teritorin e ti. Zguzon me prejka atë, e mësë me kërku falje. E lyp kërkim faljen, thëtë. Edhe kërkej falje, ti mundesh me gabu, po ti dush mu kërku falje. Ti gabove, ti dush mu kërku falje. Nuk të sënuat liria e individit, nësë një loj sistemi. Pos sisteme diktatoriale, rigjide, njerës që e kanë kuptu gabimisht lirinë e dikujtë. Tëtë një liri e kontrolume nuk është liri. Fix. Apo se existan fare. Kështë që na në Kosovën e sotme, kur flasim për integrimet e Euroatlantike, kur flasim për standardin e ekonomik, kur flasim për punësimin, u mëndoj që kësha dëshiru në këto partit që kanë me qenë ngarë, me fillu me folë për lirin e individit, fillu për lirin në cili është stadiumi i liris këtin të njerëzve. Kosova nuk është e lirë me leviz në shtetet tjera. Ju ka të sënu liria levizis, që është një për liri fundamentale. Po individve në Kosovë mundet mjë të sënu liria vetëm se mendojnë ndryshe. Mundet dikush me dalë, me rehë një gazetare, se pomenon politikisht ndryshe, edhe se i ka ndru mendimin politik, pëse me s'me ndru. Qamur, une në mëj me s'beqen dhe akort me mendimet e Albana Gjarës. Po, s'mëj me kuptu në një vend demokratik, që dikush qot edhe kryzon atë person pëse ka ndru bindje politike. Sepse është liri minimale, pa cile nuk mund me marë frym një popull. Moment që kjo të sënohet, atëre ne edhe asaj pak elite, asyri pak nëse mund plasëm, nëse egziston ajo, ja të sënojmë perspektiven edhe dëshirën e tyne me jetu në këtë vend.
Deri sot Kosovën e kanë shu njerës që kanë pas nevoj me riptu ma mirë, një standart ekonomik mat dinitetshëm. Por në këto lloj sjelljes që dikush i bën për nevoja politike të vetat, ja cenojnë lirinë ekzistencës njerëzve. Në moment që ja cenojnë lirinë, atëherë ka menaik për Kosovës për këtë shkak njerëz. Shumë njerëz jetojnë Kosovë keq, po jetojnë se e dun këtë vend. Po nëse ky vend fillon me mendu se dikush është pronari këtij vendi, e mbrana saj pronar edhe neve që jetojmë aty. Fal, po atëherë gjej disa sklav tjerë, edhe jeto me ta. Na s'kem koma me ta. Na nuk kem mundësi, kom me humbe. Mirë, po flasim pak për Ujkanin, në djalin e juj, i cili është njëri prej regjisorëve më aktiv, më të njohur të brezit, vetë dhe më të mirë, pas një dyshim. Ai ka tash një skenar të juin, me cilin planifikon me këthy në film. Në qëfar fazë është projekti, qaj e në punë, a keni shkru farë skenari? Po, kom shkru skenar vitet 80-ta, kom shkru vitet 90-ta, po ka shumë, kom bëdë mas luftë një skenar shumë të mirë që ka qenë favoritve për me fitu në Montpellier, një festival ndërkomtar në Fransë, jashtërësht e rëndësishëm, edhe ku më shkurzu me marë qëmimin, në rasone e planaj, sepse Kosova s'ka qenë atërë si shtetën një oftë, më cënu, o kërkua se do të me marë si si ish Jugoslavinë atë ko, ose si Shqipni. Unë e kam thanë veç si Kosovë, mundën se Kosovë më keni pranu, e pranej qmimin vetë mashtu dhe kam hek duar. Ajë skenar është ka 17 vite, që së është ma film për këti, e naturisht e kom ditë që prasë mund më ba, do të me pritë edhe një 17, do shta, ma eksistan. E për Ujkanin kam ba një skenar që është, me ndoj që shumë maj mirë se ajë, që është konsideru maj mirë në atë kopë, në atë një konkurencë ndërkëmëtare, kështë maj mirë, kështu konsiderajon. Si me të rëfimi skenarit parë, nuk u bokur? A i sërtë bokur. Shpresoj që kë ka më basë, e ka një regjisor, i cili realisht e ka një minimum distance, jetësore s'ka qenë i ri, por qatë për mas i ri sa mundet saksisht, me perceptu në gjallin edhe me pas distancen që i me trajtu mënyrë artistikisht një men. Varet naturisht prej si ka me trajtu, si ka me vërsu juria që ka caktur që këkëja për këtë të mund. Shpresoj që ka me kalu mirë, por së të qovë në dhej që këtë film do të batë, unë jam njëri që nuk heqi dorë letë. Koptimin e mirë, se që dorë të letë, nuk i dhënoham kur tjertë nuk janë dakart me mendimin tim. Plësisht, sepse ju jabë djertë në tjertë dhe drejtë me mendu, këtësisht të kunder për e asaj që ka mendoj unë. Sepse kështu mendoj që koncepti jam për lirin, fillon aty. Fix. Edhe për fundë. Në fakulteti arteve, jeni profesor për një kohë shumë gjatë aty. Keni pasë dhe klasë të aktrimit edhe regjistë të atrit, keni qenë edhe dekan i fakultetit arteve. Qysho fakulteti sot, edhe sot jep një mësim, në qëfar gjendje është, qëfar fryme cilë të ndej? Paj, s'kam qëpë ma pa për të madhe, njerës për atër që do me thonë, por, kur kam qenë unë dekan, shumë njerës që ka nërë pas taj në fakultetin arteve, unë si kësha pranua si studentët. Ka nërë disa që si student kanë qenë nivell i ullët, edhe janartë, sot e përbajnë një shumicë, edhe relativisht kanë arë medalidhe edhe politike, sepse është një vend punë i mirë, rroga është e mirë, me punu s'ki nevoj shumë. Kështë që është i preferum, vend shumë i preferum, punë për njerëzit që dunë me ratu vetën, nëse me ratu dikon të vetën. Kështë që është, keqë me thonë, por aty duhet me ndodhë një fenomen jo licensim i fakultete, po licensim i profesorëve. Unë jem për ata që mjërë publike, kështu si të ashtu, se cili profesor me majtë një legjerat publike, që ka minimum një orë, unë i kam pas shumë gjata shpesh, ka 6 orë i ka ndodhë studentve, më më duru dhe që kom folë, por unë e menoj që një... Ma shkurët se Fidel Castro. Gati qërët e kërët.
Unë mendoj që duhet me ndodhë një reformë rajësore në Universitet Prishtinës që duhet me fillu nga licencimi profesional i profesorve. Jo ato që ka ata kanë sjellë, që ka kanë CV, që kanë bo dokumente, po me po ajon ata taft me mbajt një orëmësimi nivelin akademik. Përmend mi tre emra, qoftë aktrimit, qoftë regjisë, teatrit, ku ju keni ligjeru, me cilë tjeni krenarë? Me kushin nuk tjelë në tje. Se mujë mujë nuk se vërtet kam pas student shumë të mirë. Mënë se cila generatë kam pas... Shire, nëse përmend një, atë e tjerë, po themi një. Njëri i parë, më më kujtuat Fatos Berisha, generatën e parë të regjisorëve. Tam që unë konsideroj që edhe gjatë studimeve, edhe ma vonë, të të ka qenë një rishë, ka dhonë rezultate që mu më banë më një mirë që kom pas student. Po kom pas shumë student, që amon që nuk është mesin e gjallëve në Gzim Krasniqi, që ka qenë një fenomen i veçant, qëli ka përbi libra, me thonë, nësë përbind që librave, ka qenë. Me di që visha të shpija, gjojësha ka ardhë, ka marrë, libra së ka kalzuhit në bibliotekë. Shësha një se di, ka ardhë, vëlla Gzimi e ka marrë. Vike, mi kreke librat sepse s'me keme marrë tjetërën, për ndryshë se kësh kryjë. Më kanë metë disa në familje ti që i ka marrë, më më ka ardhë kesh mi lypë më kryjë, sepse kanë metë atje bibliotekë ti. Por ka qenë shumë i thellë, shumë i dishëm, shumë i talentu, më shamë. Edhe nuk më ndonë tjerë se përmani si studentin tem kuptimin që ka pas një erudicion veçant edhe një talent tjerë zakonshëm. Se ka shpesht ata që në talentum... Kësire, vësi a bone pa drejt aktrimit pak. Edhe aktrimi, më me thonë, ka qenë Skender Miftari, Keni, që është në Amerikë tash, që vërtet ka qenë një qudi prej aktorit. Ka është shumë keqë që nuk ka vazhdu me punu në Kosovë. Që, mësë vjen keqë që shku në Amerikë? Jo, jo, sepse, mendoj që e në Amerikë, është dashtë me qenë prej aktore më atë mirë tashë. Sepse janë jo potencialet e ti, e di që ka mundet me bë. Është të Blerim Gjoci, Lira Kçelaj, Dardane Basa, Irena Cahani, është këtë generatë që këmë pasë të krimit, generatë e parë, edhe se cili për tyne është aktorë, aktiv edhe aktor protagonist. Se cili për tyne që i kom pas student, jenë aktor që kanë lytë rolet para. Të flasë edhe për generatën tjetër, një kom pas dy generatat të aktrimit. Të mënë gjithë jenë aktor protagonist. Po, Keni ka pas një veçant që ka pas një energji tjerë zakonshme, me një trup vogël, për një energji që s'ka pas fun, edhe imaginat, edhe kureshtit për dije. I ka pas tri faktorë që duhet me bëha një artist. Etje me ditë shumë, energji shumë të madhe e më smullohë në punën e vetë, edhe kam gullëstim. Për që puna me ta kërë kemi punu Danten, nëmë, në shfaqje që konzërej është për atyjnë e ma mundërën e që kom punu në iherë, me qëtë klasë studentave, Keni ka qenë një qudi prej aktorit edhe ka qenë pjesë që ka qenë një lëjë lokomotive që atë energjinë e ti ka shpërnda dhe të tjerë. Mirë. Ka shumë tjerë që kësha përmend, ta shtimi tha tre, këta tre më kujtu në të partë. Mirë shumë, bukur. E kemi gazetarin tonë Korab Lecaj, me cilin do të lidhemi, ta shohim se ka në ka Mustafir. Korab? Mirë broma, përshëndetje Fatmir, shpesoj që po dëgjohemi, ju përshëndesin drejt për drejt nga Prizreni, sigurisht sonte kemi ardhur këtu në Prizren, me fol pak për qëbabat e Prizrenit. Janë të njohur, jo vetëm Kosovë, po dhe në këtë Shqiptarinë që babët e Prizrenit dhe sonë të kemi ardhur tek Pashtriku, tek disa njëra prej që babëtore matë njohura që është të në qenët Prizrenit. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, përshëndetje. Emrin. Po, Mustaf Koloni. Përshëndetje, Mustaf. Edhe, këtu e kemi? Ju, Emi. Hajris Koloni. Hajris dhe Mustafa jënë, do më thonë... Familjar në regullë, do të klasim sonde për që babat. A më kalzoni qësa vjetë e ponë këtë punë? Këthef këndaj. Po, këj lokal është prej vitit 72, 1972. Do thotë, ku 40 vjetë, 45, sa i bjerë ashtu? 45 vjetë. Do më thonë, e kënë trashëguat prej... Po, familjar, këmë thonë, lokal për prindve këmë shë. Sa që baba për 72 të s'jën pje këto? Po, 100.000 nuk dhjet prapërsisht, po dhjet kështu, si zakonisht, është lokal tradicional, familjar. Ajo që mu më bënë për shtypje, edhe gjithë shqiptarve, dhe më thonë,
që babat e Prizrenit, çdo kush që vjen Prizren, pa hangër që baba nuk shkon, domethënë tutje. Cili është sekreti? Çak përmban që babi Prizrenit që është kaq i veçantë? Sekretin është vështirë me tregua, po për afërsisht do ta tregojmë. Ka jo, mos e ka, a është sikur Coca-Cola? Sikur Coca-Cola. Sekretin zmuj me tregu për shkak se na kanë lënë të parit ato. Mish 100% ka? Po, mish 100%. Jo, bashkete, se ka edhe pa kepe, ka miel, ka kryp, kështu që atë sekretin e ma dvoglë atë s'fa. Oke, okay, s'pe tregojmë, por... ti shkon këtu Fatmiri, Kogja. Me kepe ka Fatmiri, se kërën e fundit ka unë me kepe, edhe i ka unë 30 copa diku. 30 copa? 30 copa, po. Një gjuzviqi. Një gjuzviqi, që ashtu. Po, tregoj Fatmiri, të tja qëjmë gati, apo donë me interneta, me Facebooka, që po donaj. Shprish punë edhe kepe, salat, e pitek në zërë në skarja, që gati e kemi. Tjetër shka, ajde kalzëm... Për sa minuta piqet një qeba, për shembull kështu? Si zakonisht 3 minuta, 4, 5, jo një qeba, por një porcion shemë, më varët që shtek, po. Tjetër qka është, në më dhonë që ja vlenë, me folë për qebapin, që... Së gjukë e sëmëritet, vishlëja, aptosh... Për qebapat, këto sëmëritet, për qebapat, na, sëndë për qebapat kemi jarë. Bombi ca me ka qkaval. Për qebapat sëndë kemi jarë me folë. Për qebapat, po. A jonë kretë prizrenjët e kanë njëtin formula, po recetan... E jo nga dalojnë, që e mëllë, tash mbaret qysh tek, ne kemi lokalin tregova qysh pi 72-tës, dalojnë është, më thonë, recet karakteristike. Kalzëm, a ka qenë qështu lokali, apo ka ndryshu pri atër? Lokali është renovue disa herë. Dhe skara. Po, dhe skara është disi zakonisht, po sekreti i qebabave është i njëtë, i qyfteve i qebabave i njëtë është. Dhe ta kërkojsh një? Qitman një ta kërkoj, për i natë Fatmirit për kërkoj. Vesh një e ta një ham një avet, adin? Kështu që... Pa tjetër do me e provu, a? Kushtrim e di që... Po kesh, po edhe kushtrim të ashe japëm, ja? Jebja edhe një kamermanit, ha, jebja shpet. Fatmir, prej Prizrenit po i përshëndes të ju dhe shikusit. Tash po ta bim dhe studio, dhe me thonë, një dheqe, ose një tri dheqe, se ti tri dheqe janë. Herën e fundit ka ngërë 30 copa me kipë. Përshëndetje njërë studio. Përshëndetje, që unë Mustaf Koloni nga Prizreni, gjithë vatje emisionin me Fatmirin, asë i që vëtaj? Natër me Fatmirin. Po, me Fatmirin, po. Natër e mirë, falemderit. Natër e mirë, falemderit, studios, gjithë shiquzve, mishterive, gjithë dhe ju. Natër e mirë, miru pafshim. Mirë! U këthym në studio, falemderit shumë publikut që vjen kësaj radhe prej kolegjit biznesi, për këtë duar trukitje të ëmbla. Falemderit shumë. Prof. E kemi një mistafir të radhës, është një këngëtar shumë i adhurum, ka qenë i adhurum prej femrave shumë për derisa u martu. E tash, jetoj dhe u martua. Mirë shumë, për ndrysh u bo dhe bab frik. Po eftojmë skenë, sepse është një këngëtar, një këngëtar djalosh, cilin une e pëlqej shumë. Albatret Muqiqi! Mirë ama, mirë se erdhe, kënaqësi me pas në studio, shumë mirë përdokësh, a jetë rash pak apo mdokët? Jam plotësu, po i kom vesh në gjyrat e qelënë, se ti të zezë. Fore janë këto, edhe une me të zezë, apo qinshët të spojishën. Do dhe ova. Mirë, Albatrit, a thrasin edhe tit, shkurt, që është thrasin shpi? Ma shumë Albi, më thrasin. Albi, taman, Albi. Para ca dite, je bo babë. Po. E kemi një foto të vajzës të ande me bashortës, bashkë me ty, në duket në salë kundjes, ta shojmë foton bashkë. Në këtë foto është një fakt shumë interesant, duket që i ki syt me lot pak. A është e vërtet? E vërtet shumë. A ke gëzimi madhë? Po, jo gëzimi madhë, po dhe emocioni, po përshku, shumë njëtën tamë se këmë përjetu dhe fotografia dhe më thonë shijet që kanë qenë emocione
A ke fillu, a me i thoni shtretit, se din ti s'ka shte Vladi? Ma interesant është se vaj s'pe pranon dhe qysh më bëhë të gjësh ka që i ri, po dhe të ne. Po. Të anit ma mirë më thirë gjësh edhe kuler, thash po, interesant. A s'pe pranon që i kanë kalu të vjetë pak, ha? A qëta që ka një sprej që po. U bona unë mo për botën. Ja, ka një stash për dhe dolar stash, për shë që pas ka një zdo vjetë. Po dhe. Prapë, se prapë, po i sholle e pandon edhe pak. Fillon me i numru vitët për pension, definitivisht. Mirë, vajzës ja këllon emrin Amelia. Amelia, po. Amelia, shumë po. Emri bukur. E dinë është edhe një film francez shumë i njohur, Amelie. Amelie, po. Po, pse kjo emrin, kush e zgjedhi? Po e zgjedhi gruja. Unë e këmë thome së tregom që shme thirë, se sa për mu e kësha thirë, po. Këtash, e në gutë shajtë e shajtë, janë gjitha një hati që kur të shkojnë, po. I jashtë e thirin hati. Hati. E, jo, ja, lash asoj, po. Kuptimi i emrit është e bukur dhe e sinqert, e musliman. Asoj ka bëllqyë dhe ka qenë për zgjedhje asoj, që kja vendu se emrin kështu mësi dhe... Puna jo të konvesh me shku me registru në oficiari, sigurisht. Po. Po. Pes me ditë qysh. Apo na kënon diqka? Po, pa tjetër. Hajtë, skena për ty. Sa herë në gëzime në vive, një rëzia ku festojnë, o goniste pa dhe të referojnë. O goniste pa dhe bukur, e kërcen gjithë si përnia, jo tradita është jo nga cëmëria. Drive u dhe shamine me leze, si një zane bukur, po më gje, e bukur është dalja, kur kërce sor galja ma. Drive u dhe shamine me leze, si një zane bukur, Shamine Veneze, si një zane bukur, po më gje, e bukur është valja. Kur kërëtë sërë kalja. Falënderit shumë Albatrit Muçiçi. E këndoj një kong. Shumë i mëre dritat Fisal. Po, e këndoj një kong të cilën e këndon edhe mami apo? Po. Merita Spahiu Muçiçi. Po. Cilën e dhënë ma shumë kalëzë drejt, mamin a babin? Krejtë thojnë dët, po tash i dhënohet babi se kush në ka bëhe para e dojnë asë gjëtë ma shumë. Po, mamin dhe më dhënë. Se për tali tash, Albatrit Muçiçi dhënë mamin. Po. Këra bo marveshe se dy t'i du. Po. Miru, desh me bo për lajmë këtë farë pune. A është presion i madhë me u rritë si fmi dy këngëtarëve shumë të njohur? A është presion i madhë për me u bo këngëtar? A ka pas ndikim për zgjedhje profesionit ajo? Kjo, më me thonë, ndashtë është pak një presion dhe derisa fillon edhe vjen një mosh, që i fillon i kuptan edhe këtë botë muzikës. Jetën e show bizit dhe gjithan, nuk ka qenë është edhe presion shumë i malë, sepse dytë prend kanë qenë edhe dytë kritikus
vegit fort. Për zgjedhja profesionit tim ka qenë falë Zotit që më ka falë zonin e para dhe e kam ndesh gjithmonë si profesion. Kam bo me zemër dhe... Mystreti e ka thonë maherë që ti si fëmijë ke qenë ke bërtit kështu kogja forte, ka ditë që ki me u bo këngëtarë. Jo, nuk e ka ditë, po dhe në dy vjetë të regonë që ke kajtë shumë, thotë. Ty garant nuk të kujtohet ajo ko? Mu nuk më kujtohet, dhe që e di që, thotë dhe në dy vjetë shumë ke qajtë, mas dy vjetë e ke ndërprej. Tashe, ke ditë që ku me bo në këngëtara? Jo. Jo, veç ku me nuk dhe që ku me bo asë që i bërtet në stadion në auto parë. U thetë si ti fazë, është punë shumë e fështirë. Kjo ka qenë, po i sholla nuk më gjonë qika veç për qëtë punë. Apo, se zdo në më bo këngëtare qika? Jo, që zdo më bo këngëtare, po i sholla asë fillon me qajtë, që është se na i kemë pak më fletë. A ki minimu grusë, a ki me dalë në vëmë tjetër, kalëza drejtë? Jo, me tregu drejtë, që shumë ka orë vjera, që ta shumë ka pështu. Vjera? A ke po, zakonisht të vjera t'i këshyrim fëmit ma mirë, se sa nana e shpis, nuk e di për çka, për çka. Po, kur të këshyra e fëmin, të një thëtë në shtë adhonë, rekshyrë që i gëtë. Aso është aje tjetra që nusës nuk i do këtë diska këshyre. Mam jam e këshyrë pak ma mirë, mam jam e këshyrë mirë, po jam i diska pak ma mirë. Ato e kam posë gjithë, dhe kam e posë gjithë. Mirë shumë. A të përqenë flamur i Kosovës, këllëzën? Po. A e dëna, e respektan? Respektoj veç flamurin, ku që zë flamurin, komtar. Apo, këtot Kosovës? Këtot Kosovës i dytësorë prej ati që kemi posë gjithmonë dhe që nga kam pësu në shkollë dhe prejmë tonë e të parë tonë që është flamuri jo në atë të. Dhe me thonë, flamuri Kuqizeu është dyqysh si, me thonë, një firmë e njohur nëse krasojmë. Adidas, kjo tjetëri Adibas. Po, e ta që aksheresht Adidasin e Adibasin. Valaj, kur jetoj në një shtetë, ku prodhohet veç Adibasi. Gjishore, kur t'im ponoqe. Mirë, e kemi një fotot profesorit me disa flamura, Shfadil Hysaj me flamura, nëse mund është bekim. Cili është mendimi juj, prof, në atë kojë një kohën aktiv në qeveri për këtë flamurin e Kosovës? Edhe se këtu përshirën shumë propozime, shumë idejtë ndryshme. Pas ka dhe interesante, po përshojmë edhe këptonin. Që aty është ty një. Po. Unë kom qenë në kryet të ati komisioni për përgjedhjen e flamurit të kur është pare se mërë ba shpallë shteti Kosovës. Kjo ka qenë në periuda kur është kur e mba gati gjitha. Thëtë, unë kom hynë në politikë në atë kohë si këshiltar i kryeministrit me këte pare, me këte qëllim që me qenë i dobishëm për shtetëformim këti vani. Nuk kom hynë parti politike, kom qenë parti politike në vitet në letan në kuadrët LDK-s, kohën e doktor Ibrahim Rugovës, kur njësoj, kur ka qenë sakrifici, guzim dhe njerës jenë hynë politikë për do motive shumë matë në artës sa hynë tashtë. Kur jo kryu platforma shtetit Kosovës, dhe kur pak kush ka besu që Kosova do t'jitë shtetë. Kemi qenë numër shumë i vogël që kemi besu që Kosova do t'jitë shtetë i pavarën, dhe në gjdo të premte në konferenca shtypi, Ibrahim Rugova ka thonë, e ka proklamu që Kosova e pavarën, demokratike, e hapun dhe Shqipëris, të tëtë, edhe aty ka dalë slogani Liri Demokraci. Liri, pas të demokraci. Që mendoj që është shumë aktual sot. Liri dhe demokraci. Prap mendoj që ka nevoj këj popull pra slogan. Pse, po mendoj që s'kemi as liri, as demokracia? Ande s'kemi mjaft liri dhe ande s'kemi mjaft demokraci. Shtetë ka. Të mund ka qenë moment kërë kryu shteti Kosovës, edhe si koncept, kër është majtë referendumi parë, që historia e ka nënvlesuar, e ka nëshkalu, unë kam qenë edhe në atë komisionin e referendumit të parë që është majtë, kër ka qenë shumë me rëzikë dhe shumë shtirë me bëti shka t'il, onë gjizë ideja shtetit. Njërës ka ndalë me votu për shtetë pavarën të Kosovës. Atë shtetë në atë konuk e ka pronu më bërësien ndërkomtare, pas të o kry lufta, Kosova është liru nga Serbia, a dashtë edhe 8 vite për me më shpallë shteti edhe më njoftë nga botra.
edhe o bën njohje pavarësisë. Pastaj në shtet i pavarur një ka simbolet e veta, absolutisht. Do të pas himnin, do të pas flamurën, do të pas kret simbolet cilat realisht identifikojnë ty si shtet nëse botat njef. Është shumë e çuditshme që kalon prej 2008-s, tash jemi në 2017-ën, shqiptarët e Kosovës nuk e besojnë që është bërë shteti. Jo. Edhe ande mendojnë që shteti Shqipnia është shteti i shqiptarëve të Kosovës, që është mendojnë sërbët e Kosovës që është Serbia shteti tyne. Thotë nuk duan me pranun i realitet që bota e ka njohë. Kësë si një farë tokja askujt. Edhe realisht ndodhë se kërkush gjithë një farë mënyre thonë së dumë këtë flamur, s'kur kjo është i përkashëm, ne jetojmë një tranzicion, shteti Kosovës është i përkashëm, e do tjetë një shtetë tjetër. Gjithë për në tonë që diçka tjetë s'ka me ndodhë, se s'ka ndrim kufish, e duhet me dëshmu që ti e donë këtë vend, dhe për me meritu lirin që e ki, edhe sovranitetin. Mi u thonë Austriakve sot që ju jeni Gjerman dhe duhet mes me egzistu Austria, e ju mu bëtë Gjermani, ata ty të konsiderojnë me njerë si njeri edhe ja ofendon shumë djenjat e ty në nacionalit. Këto është nga tru djenja etnike me shtetrorën. Kosova është shtet i shqiptarve dhe tjerve që jetojnë Kosovë. Këto që flamuri i Kosovës është i kretë kosovarve. Edhe është një shaj shtetënore, një qka që nuk e kemi pas asë njerë prej kohës Dardanisë, kur ka egzistu, prej kohës antike. Edhe nuk ka vlerë matë madhe, nuk ka kurgjë matë madhe që ka pas këj vend. Por këj vend, mjerimi këti vendi, ka qenë që këtu është të dheqë prej njerëzve që e ka këzuru vetën patriot, nëse nuk e do Kosovën, pa e do Shqipninë. Por nuk është bas njerë një loj testi ose një loj si me thonë një loj, si me thonë kësaj këty nefër, kur mi bëjnë këto... Anket. Anket, që ka menojnë shqiptartë, shqiptisë, a dunë ata? Jo, jënë bo, jënë bo. Jënë bo? Jënë bo, jënë bo. Unë mendoj, nuk e, diçka e tilë, një projekt i bashkimit kombëtar, është rezultat i një mundet me ndodhë në të ardhmen, një ndryshim kufish, ose një loj konfederalizimi që mund me ndodhë mrena shqiptarve në rast se bota është e gatshme, njërë pashësore me që këtë proces dhe inë. Po bota njerë nuk është. Bota nuk është njerë dhe shqiptarë duhet me dëshmu që e dunë shtetin e vetë. Fillimisht. Fillimisht. Në më dhënë, këtëll e dëshmish nga politikanë që dunë me shferë, me vjedhë këtë vendë, si kur të kërkujtë, e mu bë milionera e me shkatru në derin në temel këtë vendë, që me i binë botët që Kosova zbanë me qenë shtetë, po jep një dikujtë, e ta menagjon, e njëherë duhet me menagju min Miko, tash duhet me menagju një pjesë Serbia, një pjesë Shqipnia, po Kosovartë kursesi. E kjo është për mu, më fëndonë. Mësja u kujtoko se i desi e qesin të ndere dhe na fikim prapë, kështu që... Kështu që në këtë plan, unë e mendoj që flamuri i Kosovës është flamuri identitetit shtetënor të Kosovës, ata që nuk e dunë shtetin e Kosovës, nuk e dunë këtë flamur. Nuk ka të bëjë kjo me kombi. Na i shpjegoj profa, interesant, po mënoj një qasje interesant për me ju qasë pozitivisht flamurit. Unë nuk e thashtë në ashtë që nuk e duhe se diska. Apo në shkua, apo në një dhe mas dite. Po mënoj që ka drejtë këptimin, se këto është natru emocioni. Emocioni komtar, flamurit shqiptar, e ka mrena identiteti nacional. Sërtë e kanë e qesin flamurin e tyne në festat të tyne nacionale që e kanë, dhe këtë është e drejtë, klasisht. Kërkur zbonë mja umohu shqiptarve përdorimin e flamurit kuqezi në gjitha ceremonialet që kanë këta. Por, do të me kuptu që flamurit shtetënor është kë. Edhe mos njoje, mos mungesa dashunis për këtë flamur. Ashtë, unë e lezoj me njerë si munges dashunie për Kosovën së shtetë. Nuk ka asë një tjetër diagnozë. Dhe të turnon dikush tjetër dhe të spjegon ndryshe. Nuk ka spjegin tjetër. Amelia, kësmet këmë dasht. Edhe brezi... Sigurisht, jam i bindon. Po, edhe unë jam shumë i sigur. Kam e dasht se e kam umësu me flamurin. E kam u rrit me shtetë. Na nuk kemi rrit shtetë, ende i kemi, thonë, sa jo banë prej 2008-ës. Po, 9 vjetë. 9 vjetë. A vitin arshë, ma vit jubilar. Alas kemi hynë pubertet. Po, alam pubertet, jo. Ja, ndëkimet vogla, po henez ato në ndërko. Alp, jashtë je këgja shumë prezent. Po. Qa po bëjnë shqiptartë? A komunikon me ta, atakosh? Komunikoj edhe
A dojnë ata këtë Kosovë ma shumë se na që jena mrena? Po e dojnë gjithmonë se jam ma përmalu, se sa na që jetojnë ato. Edhe, në cilat shtete je kështu pak ma prezent? Po mas shumë të është Gjermania, Zvicra, është Austria, Belgjika, Amerika, pa tjetër. A priton në njësë për Amerikë? Ka pak, po. Kusht si tunë të të aeroplionës, po. Shtë jetë në tonë? Jo, po une jo që i putna, po nuk hypi pa preparate. Po mënoj, po. Pa gjera që të binë në nivelin zero. Ne që të cuzdi që ka erë shumë nalë të provë. Po. Une kisha e utuvesh me aeroplan, mujtë me pasë të kështu. A po? Ku ka i Prishtina? Po, për një. A une gufi me mujtë me pasë në farë lisi nalë, ku mu ka për shumë u thudhe, na ma shpesh. Na shta nuk isha tut me ma pasdojnë me vozit. Po. Adin, ndyqysh, kur e ki ndorë tonë, e fu, hajtë se e bëjt gjirin, ndyqysh. Adin, del një diqka, e bëjt gjvërqen. Adin, përndryshe problem. Alp, ata, ndëgjojmë edhe njerë zërin të ndë të bukur. Po, të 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 Alp Moçiqi dhe bendi Radio Televizionit Kosovës me Dardanin i cili pe i kësetrëm. Mirë! Alp në marës ke dalë me kongën e fundit me klip, Ti Falja. Kështu qëtë? Po. Të regona pak për kongën, kush e ka shkru, kush e ka bo klipin? Po, kongën është realizu nga Massive Production, nga Granite dhe Nurteli. Klipin e kanë gjëru të Intermedia. Edhe ka qenë, më thënë, një kongë e cila ka ecë mirë, është pritë mirë nga fansat. Tash jem duke pregadit edhe projektin e rallës, cili do tjetë duet. Duet me kongë? Duet me atë shokën tem. Edhe shpresoj që shumë shpejtë të zbulonit. Cilë shokët? Ajë shokët jam një ko flokët pak të shkurë të zeza. A, oke. Duket mirë. A ka tatu? Ka një tatu, për jënë qalë. Oke. Besoj që kam ju pëlqy, jemi pregaditje dhe në... Me Goldin pas këtë duhet? Jo, ja nuk është, përshëndes. Mirë, që ka menon për Unikatilin? Për Unikatilin, që ako me ndu për Unikatilin, fmi kur kam qenë e kam të zhuzja. Bukur shumë. Edhe më pëlqen si rapartes që është, është prej matë vjetërve dhe më pramë këtë botën e repit. Në marketing, e ki diplomën
diplom bachelor apoi, ke kry 3 vite studime. A më nën e al më përdor kët diplom apo veç e ke marr hajt për hatat meritës së universitetit që demek djalin e kemi diplomum. Jo më sparo dërtyne po. Po jeta. Se me kët talent s'kimë pas ditë zeza, inshallah. Inshallah, jo inshallah, edhe kolegët e mi nuk kanë më pas asnjëherë. Po është puna se jetës nuk i dihet asnjëherë. Kjo është fët, ti shko me bateria, i shko me problem, se shumë frikur zë. Po, ajo është dhe më thoni bazë jetësore, cila pretendoj që ma vonë do të angazhohem edhe se për këtë punës marketingut edhe asoj shkollet cilën e kam përfundu. Në kam thonë që... Momentalisht, jëmë këtë profesion edhe ta zhvesh për kopi diplomën e pjatë. Po, plunin her masjere. Ka mundësi edhe të konzervimit. Po, mund është me bisedu me këta që e kanë deklaratën e pavarësisë Kosovës, është e konzervu me këgja mirë. Niko, gjatë kësh pas nejt afer me tablat e duhanit, po frikë këshin pas në drejtë, po përbesë. Në kam thonë që ki je i talentum një mitime shumë. A është të vërtet? Po... Nuk të këm pa, më kam thonë që imiton labin shumë mirë. Po imitoj pak, pak. Labin këngëtarin është fjalla, po? Po, po. Labin njëm që një kohë dhe me labin kam bashkullu dhe maj e ri kur kam qenë, e falenderoj sepse më kam dejmu. Sa e përket fillimit karierë. A ju një dhe politikë tash, të e mos keni një ambicje politikë? Tash, jo nuk kam. Për politikë, po... është puna se më kam dhimu. Bërgë shumë dhe kam respekt edhe aje, din që unë nga njerë e emitoj. A emiton si që shkron, apo që shflet? Pak edhe që... Ma shumë që shflet. Ma shumë është... Që po flasim kështu? Po ta bëj një pytje. Po. Përgjigj mu edhe kënoma një 10 sekund shlabit. Apo në qështu? Po. Po thejmë i kështu. Lab Mirama Mirseve. Mirama Mirsekinë. Lab, është të vërtet që do të kandidoni për kryetarë të komunës Ferizajt në zgjedhje, cila do të ndodhin ljesht? Kosovë me Ferizaj, Kosovë e Shqipnis, do të kandidoj, besoj që do të kemë dhe shumë sukses. Më starojmë suksesis, do të më gajës njerë. Okej. Lab, me naknu di qka? Në i hitë tonin, në i 15 sekundës? Kagën që dojnë në shumë të i temën është gjimnia femërore, më se prek një moshkit. Okej. Është kujti pas kënë gja. A mund është pak? Kujti pas kënë gja, kusht të fali bukurin, thua i vesh një fjallë, ga zemra ish me më rizin. Përndirit. Bravo, Albi! Për ndryshe emisionin tonë natën me natën, e kemi njësë me mjështafirët parë Labin dhe Zake Prelvukën. By the way, kështu ta kemi nësivë. Po në shkonë marë. E kanë drejt kamën mirë. Mirë, të daldale erdhëm derin fund. Kalëzëm cilat jonë planet pos klipit me një shok tonin që së pëdën me kalëzu kush ështaj. A ki dasma, a shkonë dasma? Po. Po, dhe me thonë, a je i pikirat i rezervumë? Po, tash, veç kam fillu e rezervimet, marët që e përmene diasporë, dhe më stalosh zotin pa diasporë, sepse sarë që vinë ata, fillojnë, dhe më thonë edhe angazhime në familje dhe ajenjët e këtë të ndryshme. Dasma, mbramit ndryshme në për Kosovë, Shqipëri, Malzi, Nëlqenë, dhe më thonë. Bukur shumë, dhe më thonë, je aktiv të në kohë. Po. Mirë shumë. Për dhe shtu jesë mirë. Festivali në Kukaj, cila data mahët, a kome pas një Kemi ambicit shumë të mlaje, pretendojmë me fillu me një korik, me përfundu në shtator. Me një korik dhe një shtator? Dhe një shtator. Okej, dy mujtë mira. Dy mujtë mira, minus 30 e parat javës, nëmonë, ajte prem të shtunë e djelë. Praktikisht gjysma javës dhe fund java. Shatë të ko, zakonisht. Edhe shpresoj që... Shpresoj që kemi pas sukses, logritim përse kemi pas shumë program mrena një javë. Ta shë kemi shpërnda tanë konë dhe gati i ka dalë dhe një ti program. Po që kanë mundësi njerës me ardhë ma pak program ma shumë nejë, ma shumë e shiru. Ma shumë e ratë. Po, që me pas kohë. Gjithë ma tepër, sepse zakonisht do të këmëra në një jave, dikush shpushim, dikush kështë qef, kur kuj si bikë e ta mon koha. Bash, tashet din, e planifikuar. Po tashet, se që mund me ditë, ata që dun të atër, mujnë marë kohën kur avesh të atër, dikush do në ekspozita, vjen kohën kur e në ato, dikush do në muzikë vjetër, dikush do në muzikë
të folklorit vjetër, dikush don diçka kecësisht tre. Okej. Kështu që kemi ndarë. Do të ketë gjithçka. Gjithçka në kohë të ndryshme. Mirë shumë. Erdhëm në fund të emisionit, faleminderit shumë që gjatë të kopën marr. Prof Alb, të falan shpe për hajrë edhe atë kanë shkyhë për çik? Po, pak, po. Një tri kmisha. Që të misha gjithë shkrajt? Që kjo jo, këto kam dhërat shkyhë, kur du. Ja, po. Alb, bashkë për ta shkyhë. Pe përfundojmë që shtu. Hajde. Për hajrë kopë. Gjithja. Mirë. Shikues të dashtun, erdhëm ka dalë në fund me urimin matë mirë tradicional të shqiptarve, që është kur t'linë fëmija i parë me të shmontu komplet, edhe pse veç pulla dolin në pomë. Ja, ta pas në shky mirë. Në fjerë netë në fest. Netë në fest, po ashtu je iftun prej profesorit, për me të shky edhe atje. Mirë, për sonte më baroj shihemi nesër.